Ardhjes tuaj në këtë vend. Pas denoncimit të bërë në disa media opozitare, në Brëmë Darkë, për të ndërtime pa leje të cilat e qimë bërë si kërpudha ditë në djeshme më njës, jemi sot këtu për të bërë publike këtë lëvizje banditore të njësët me pushtet, edhe pse u trëmë nga të denoncime dhe sot morën masën e përshet të këtire objekteve, por as kush nuk me kurajon pa një mbështetje të pushtetit qendror të vendosi qoska të tilla. Kjo është një kishë një veprim që është bërë në mënyrë vazhdueshme për këto 7 vite në të gjithë bregdetin shqiptar, tekstualisht në Samil, për të shkatruar bregdetin shqiptar. Kjo është punë që ka bërë agjësia e bregdetit duke identifikuar prona të cilat janë shtet dhe për të zapduar. Shpresoj që një ditë të gjithë këta të marrin atë që meritojnë. Faleminderit. Njësia administrative ju ka cilësuar sigurinë në mbrojtje të... Jo, nuk kemi në mbrojtje të ndërtimit pa leje, kemi në denoncim të ndërtimit pa leje. Kemi bërë këtë punë që dje. Pavarësisht se zotëria e shfrytëzoi momentin që erdhëm ne këtu, edhe njësia administrative e pushtetit vendor e shfrytëzoi këtë për të na bërë ne palë. Jo, nuk kemi palë. Më falë, pak. Să vă mulțumim.